Gjatë një jave, si rezultati kontrolleve të shtuara, në kuadër të masave për rritjen e parametrave të sigurisë rrugore, duke përdorur pajisje logjistike bashkohore, nisur dhe nga denoncimet e qytetarve për shkelje të ndryshme rrugore, mësohet se janë arrestuar 3 drejtues mjetesh dhe janë proceduar në gjendje të lirë 3 të tjerë për veprat penale, shkelje rregullave të qarkullimit rrugor dhe drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt. Janë pezulluar në total 46 leje drejtimi, nga të cilat 43 për kalimin e normave të shpejtësisë dhe 3 të tjera për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit dhe për shkelje të tjera të kodit rrugor. Kontrollet vijojnë në çdo aks. Policia rrugore apelon drejtuesit e mjeteve të respektojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, të shmangin përdorimin e celularit, mos të drejtojnë mjetin nën efektin e alkoolit. Ftojnë qytetarët të denoncojnë për çdo shkelje.